Mehmet! Rom? Mehmet? Je? Te ti ja kom sy. Thash veti për Sadrinë, a kanë lshu bre? Unë nuk di kurgjo pse ke ni ti naj sen a? Xhaferi ka thonë e kanë lshu. Bejegi për qata u shku te rat Konstanicë. O, Xhaferit. Nuk o met me i besu atij asi fije o burrë. Amo me dasht ai dreq, kryn punë boll. E, me dasht ai, po, po. Ky qeni Novica, a është kësaj de? Vallahi këtij kush s'i bjen n'fije nuk ka aram. Kanjëherë hup ka dy tri ditë nuk shihet kërkun, masanej kthehet apet. Që besa boll i pështillë duket. Nejse, eca Mehmet, se veç për Sadrinë erdha pak. Ama no mama se e veshi vetë. Ja, do me të nimu nona. Se je bo për zot e me të morë lakmi krejt të katune. Gjithë jam kun për lakmi jo i non. Se baci Xhafer ka thonë, mos lakmo çka bojnë hallku. Bonu ti me të pos lakmi ata. Kësi hovi ai baci Xhaferi yti boll mirë paska thonë. Veç edhe pesi m'ke thonë se s'je shit për fjalë qatij farë komanirit, nona për çdo ditë e ma fort po don. Jo nonë jo, nuk shitet kallaj Faiku jo. Amo kanjëherë po i ha do shpulla valla. Haj djali jem se shpulla harrohet, veç dije ça t'ka thonë nona. Punët e këqija nuk harrohen kurrë. Nonë, me ty flas ma shlirë se me babën. Hajde, hajde koft. E kam nërmen me punu veç edhe naj ditë te baci Xhafer. E tani, kismet po du me punu për veti. Për veti, çka ashtu? Pa i, zanatin e hanit e kom msu kogja mirë. E po të çeli një han kismet. Bile, bile, Po po unë edhe poslanik. Po, djali jem, e poslanik. Rri more se mirë je tu punu, po çfarë poslaniku, s'ki ka qik ti për atë punë, djali jem. Nguti nonën. E, me nonë, nuk po e njefshe mirë Faikun ti. Amo, veç t'i kisha pos do pare, veç sa gjysa baci Xhafer, e kishe pa ça kisha bo unë. Po kështu, Bile baci Xhafer shpesh thot për dikan dikan. Tufën vjerr e xhepin shtirë. Hm. Qata po thot nona? Rri se mirë je, po na me qika s'o ki.